Nderuar qytetar të Reçakut e të Shtimës, i nderuar kryetari i kuvendit, zoti Konjufca, i nderuar kryeministri, kryeministër Kurti, shumë i nderuar ambasador Walker, i nderuar kryetar Aliu, zëvendës kryeministra, ministra, deputet, zoti ish president, të nderuar shkëlqesi ambasador që jeni sot në mesin tonë, shumë të nderuara familje të viktimave të masakrës Reçakut, të nderuara familje të dëshmorve, të martirve, të nderuar të mbijetuar që jeni sot sërish në mesin tonë të dashur të pranishëm. Jemi mbledhur sot që sërish të kujtojmë krimet monstruoze të 15 januarit të vitit 1999 në Reçak, të cilat shërbyen si një moment i kthesës historike. Jo vetëm nga se aty mizoria e regjimit të Miloševićit ndaj civilve shqiptar mori trajtën më qënjërzore, por edhe nga që shënoi një moment në të cilin vetdia ndërkombëtare u zgjua përfundimisht. Masakra e Reçakut bëri që qendrat vendimarse, demokratike, të mobilizoheshin për ta mbrojtur një popull që povuante në nkthetrat e një regjimi gjenocidal, por edhe për të dëshmuar se qytetrimi perëndimor nuk mund të dorëzohej para hegemonive, prandaj Kosova duhej të ndihmohej e të mbrohej. Reçaku dëshmoj se Kosova ishte edhe sfida e përballjes së botës demokratike me këtë dilemë. A do të dorëzohej një qytetrim i tërë para një barbarie, apo do të vepronte në mbrojtje të vlerave të veta, duke mbrojtur një popull të shtypur që rrezikonte të shfarosej nga një regjim që kishte qëllime të pastra gjenocidale. Ky moment kthese lidhej edhe me një emër e një njeri, i cili kishte marrë përsipër të udhëhiqte misionin vëzhgues në Kosovë, ambasadori William Walker, i cili edhe sot, njësoj sikurse në vitin 99 e çdo vit pas tij, është këtu bashkë me banorët e Reçakut, bashkë me familjen e bashkë me gjithë Kosovën. Krimet e kryera këtu në Reçak 24 vjet më parë, kur civil shqiptar u shuan mizorisht nga forcat e regjimit gjenocidal serb, i dëshmuan botës për tragjedinë të cilën po e përjetonin shqiptarët, por e bën të pashmangshme edhe ndërhyrjen e botës demokratike për ta ndalur këtë makineri vrastare. Kodra e Bebushit, si njihet edhe nga banorët lokal, por edhe i gjithë Reçaku, u shëndrua në vendin në të cilin krimet kundër njerëzimit nuk mund të fshiheshin më nga makineria miloševićiane. Por të masakruarit, mbase do të vriteshin për së dyti nga propaganda e makinerisë e gënjeshtrës informative, të cilën aso kohe e udhëhiqte presidenti aktual i Serbisë Aleksandar Vučić. Sikur shefi i verifikuesve të OSBE-s, ambasadori Walker, i cili doli në vendngjarje, të mos kishte lëshuar kushtrimin gjithandej botës pa asnjë hezitim të vetëm, duke e cilësuar me të drejtë këtë ngjarje si një krim të rënd kundër njerëzimit. Citoj: "Nga ajo që pash, nuk nguroj të përshkruaj ndodhin si masakër dhe krim kundër njerëzimit. Kjo është ngjarja më trishtuese në jetën time", deklaronte atë botë ambasadori Walker. Kjo frazë e tij mbeti përjetësisht në kujtesën e shqiptarve, por u shëndrua po ashtu në jehon të cilën bota demokratike e dëgjoj të kumbonte gjithandej. Duke cilësuar masakrën e Reçakut si krim kundër njerëzimit dhe duke kërkuar drejtësi për viktimat, ambasadori Walker u shëndrua në zërin e viktimave dhe në zërin e gjithë Kosovës në kohët më të rënda në historinë tonë. Kushtrimi i lëshuar prej tij ja dëshmoi botës jo vetëm të drejtën e popullit shqiptar për të jetuar i lirë, por edhe mizorinë e regjimit të Miloševićit, i cili duhej të ndalej nga të gjithë ata që besonin në vlerat e lirisë dhe të demokracisë. Të nderuar të pranishëm, të dashur, familjar e të mbijetuar,
Sot kur i kujtojmë me dhembje të dashurit tanë, të cilve makineria e dhunës u akputi jetën vetëm e vetëm pse ata ishin shqiptarë, pse donin të jetonin të lirë. Detyrimi për të siguruar drejtësi për ta e për të gjitha viktimat gjithandej Kosovës bëhet synimi ynë më i rëndësishëm. Sepse historia e gjithë së cilit prej tyre është historia e vetë Kosovës, vendit që u ngrit mbi dhembjen, trishtimin për humbjen e njerëzve tanë, të cilën të prehen në varrezat e Reçakut e në shumë e shumë varrezat e tjera gjithandej Kosovës. Ata thërrasin për drejtësi, sot e kurdoherë. Ata trokasin çdo ditë në ndërgjegjen e secilit prej nesh, duke kërkuar që të bëjmë edhe më shumë për drejtësi për ta, por edhe për gjetjen e mbi 1600 të dashurve tanë të zhdukur me dhunë, të cilët Serbia e ministrit të atëhershëm të informimit e presidentit të sotshëm i mban ende peng, duke dëshmuar se asnjëherë nuk ka ndryshuar as mendësi e as qëllim. Prandaj mos të harrojmë kurrë që çdo varr në Reçak ka një histori tmerri, se cili prej tyre dëshmon për tmerrin e përgjithshëm që e përjetuan shqiptarët për shkak të hegemonisë së një regjimi vrasëtar e diktatorial. Këto tmerre janë dëshmia për rrugën e kaluar, por edhe drita udhërrëfyese për ne, për rrugën që duhet ndjekur përpara, që është zhvillimi e forcimi i shtetit tonë e integrimi i tij në strukturat euroatlantike së bashku me vendet demokratike që na qëndruan pranë në kohët më të rënda, në mënyrë që të punojmë të gjithë bashkë që histori të tilla të merri mos të ndodhin kur më në asnjë vend të botës. Pavarësisht se dikush mund të mos kuptoj plotësisht kur ne e ngrejmë fort zërin për viktimat e luftës së fundit në Kosovë, ne duhet ta vazhdojmë ta bëjmë këtë, sepse duhet ta kujtojmë e ta dëshmojmë vazhdimisht të vërtetën. Duhet ta themi zëshëm atë, këtu e kudo tjetër në botë. Sidomos kur përballemi me aq shumë tendenca për ndryshim e falsifikim të historisë. Prandaj, si popull që sakrifikuam gjithçka për lirinë tonë, sot duhet të luftojmë për kujtesë e kundër harresës, gjithnjë duke shikuar drejt së ardhmës. Të kthehemi në Reçak e në çdo vend tjetër ku barbaria serbe la gjurmë tmerri e gjenocidi. Ta themi me zë të lartë se këtu ka ndodhur krime kundër njerëzimit, siç e ka thënë ambasadori Walker në vitin 99, e ta dëshmojmë të vërtetën e Reçakut e të gjithë Kosovës, sepse vetëm e vetëm e vërteta ndihmon në ndërtimin e një të ardhmeje të bazuar në paqe të qëndrueshme afat gjatë. Ta ruajmë përkushtimin ton për lirin, të cilin e dëshmuan vajzat e djemt e UÇK-së. Ta kultivojmë këtë ndjenjë lirie, të bëjmë gjithçka që paqja të mbretërojë në vend e në gjithë rajonin ton, por gjithnjë duke u bazuar në të vërtetën e duke luftuar mashtrimin. Duke qenë të gjithë dëshmitar e viktimat të një regjimi gjenocidal, populli i Kosovës e kupton më thellë se kushdo tjetër vlerën e kujtesës. Prandaj, do të angrem zërin kundër gjenocidit gjithandej në përbot, ashtu si që po bëjmë edhe sot. Reçaku është dhimbja jone për hershme, por edhe nevoja për të ruajtur paqen dhe dinjitetin njerëzor. Nga këtu, filloj të marë formë liria jonë, qofti paharruar kujtimi për të rënët në Reçak. Ju faleminderit.